Mirë, filloj më gjersisht me njerë pa humbur kohë për të marrë të tjera informacione në Sot Live në Shqipërinë mbi zhvillimet politike në vend me kolegen Daniela Maloku, ku tashmë sot kanë nisur pas deklaratave të djeshme, kanë nisur tashmë edhe takimet e përfaqësuesve të OSB Odir për sa i përket reformës zgjedhore me Damian Gjiknuri më herët, me Ali Bejan do të jetë rreth orës 14, kur pritet të mblidhet komisioni. Përshëndetje Daniela. Në fakt, ditën e sot, më kanë nisur takimet konkrete të përfaqësuesve të OSB Odir lidhur me reformën zgjedhore pas letrës së dërguar një ditë më parë nga dy bashkëkryetarët e Komisionit për Reformën Zgjedhore, zoti Damian Gjiknuri dhe Enkel Edari Beaj. Me zotin Gjiknuri, takimi është zhvilluar rreth orës 11, ndërsa ky i fundit ka zbuluar detaje në rrjetet sociale duke ndarë edhe foto në takimin me përfaqësuesit e delegacionit të OSB Odir. Dërsa rreth orës 14 në fakt pritet edhe takimi bashkëkryetarit të Partisë Demokratike, zotit Enkel Edari Beaj, me përfaqësuesit e OSB Odir për të diskutuar një temë e cila do të jetë prioritet në këtë sesion të ri në Kuvendin e Shqipërisë, pikërisht reforma zgjedhore. E teksa zhvillohen këto dy diskutime, pra edhe këto dy takime të rëndësishme, Komisioni për reformën zgjedhore, pas një periudhe të gjatë pauze me ngecje, po themi, për shkak të dialogut mes opozitës dhe majorancës, do të zhvilloj takimin e partë të ti të premte në orën 11:00. Pritej që dy bashkëkryetarët të thërrasin mbledhjen dhe do të kërkojnë antarve të, po themi, komisionit të reformës zgjedhore që të bëhen pjesë. Megjithatë do të mbetet për të parë nëse do të jenë pjesë e kësaj tryeze ato përfaqësues të opozitës që i përkasin në rithemelimit ose grupit të Gazmend Bardhit, përsa komisioni i reformës zgjedhore është një prej arsyeve pse grupi i Sali Berishës dhe grupi i Gazmend Bardhit janë, po themi, në protest në kuvendin e Shqipërisë prej thuese 3 muesh. E teksa paralel me këto zhvillime, në fakt, Raport TV ka kërkuar një reagim edhe nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës lidhur me rolin që ambasada po kryen në gjithë zgjidhjen e ngërçit, po themi, edhe dialogut nisur, edhe nga fakti që një ditë më parë zoti Basha u shpreh përpara kuvendit të Shqipërisë që është pikërisht negocimi apo ndërhyrja e ambasadave përfaqësive tuaja në vendin tonë, delegacionit të Bashkimit Evropian apo edhe OSBE-s që kanë bërë të mundur reflektimin e palëve, pra të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste për të vijuar punën së bashku dhe duke lënë në një farë mënyrë më një anë edhe grupin e Bardhit dhe të po themi Partisë Demokratike të rithemelimit të drejtuar nga zoti Berisha i ndodhur në arrest shtëpie prej datës 30 dhjetor. E në fakt, do doja ta citoja edhe reagimin e ambasadës të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila thotë se ambasada, si pjesë e angazhimit ton normal diplomatik me antarë të parlamentit, ambasada e SBA-s takon rregullisht kryetar, bashkëkryetar dhe antar të komisioneve të ndryshme parlamentare përfshi dhe Komisionin për Reformën Zgjedhore. Takimet nuk janë pjesë të ndonjë ndërmjetësimi. Interesi ynë mbetet për qeverisje të efekshme dhe përfaqësuese për të zbatuar rekomandimet e Odir dhe mirëpresim idetë të gjitha partive të përgjegjshme për këtë qëllim, ka reaguar ambasada për Raport TV duke konfirmuar. Por, Daniela, ky reagimi i ambasadës që ju sapo thatë, për shembull, hedh poshtë atë deklaratë që zoti Basha bëri pas ditën e djeshme nga ambientet jashtëkuvendit, i cili tha falëndërmjetësimit të aleatëve tanë. Atëherë po themi që në një farë mënyre ambasada konfirmon që nuk është bërë pjesë e ndërmjetësimeve, nuk do doja, po themi, në këto momente të thoja nëse është për gënjeshtrimi deklaratës së Lulzim Bashës apo jo, por ajo që vlen për të theksuar është që ambasada deklaron që nuk po bëhet pjesë e ndërmjetësimeve, por mbështet çdo hap pozitiv lidhur me angazhimin e palëve për një reformë zgjedhore. Kështu që në këto kushte do doja të fokusohesha tek reagimi i ambasadës lidhur me pozicionin e saj për
për reformën zgjedhore, duke theksuar se nuk është në kushtet për të negociuar palët, por ama mirë pret, po themi të gjitha ato hapa konkret që po bëhen në drejtim të reformës zgjedhore. Sigurisht mbetemi në pritje edhe të reagimit të Bashkimit Evropian, i cili për media ditën e sotme në një farë mënyrë është ajo që thatë edhe ju që ka rrëzuar deklaratat politike që dialogu po bëhet me ndërmjetësimin e ambasadave dhe ndërkombëtarve, por megjithatë të gjitha palët përgjatë këtyre ditëve përfshirë edhe përfaqësuesit e ambasadave në vëndin ton, kujtojmë këtu deklaratat e ambasadës Gjermane, por edhe ambasadës Britanike e të tjerë kanë bërë thirrje që palët të rikthehen rrugës së konsensusit për të vazhduar dhe për të çuar përpara po themi reforma të rëndësishme, si kurse është edhe reforma zgjedhore. Faleminderit Daniela për të gjitha këto informacione. Shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë nga SPAK.